Demokratët do të mbështesin çdo variant të OSPE-s për ndarjen e re të zonave zgjedhore. Edhe molla e sherrit midis dy partive të mëdha, çështja e minoriteteve për bashkimin në një zonë të vetme ku lidhet qarku i Gjirokastrës me Sarandën dhe një zonë tjetër Gjirokastër përmet, nuk do të bëjë që demokratët të tërhiqen nëse ky ndryshim do të aprovohet nga grupi ekspertëve të OSPE-s. Deputeti demokrat Fatos Beja shprehet se nga ana e tyre demokratët kanë pranuar edhe zona ku nuk janë pëlqyer për tyre, por kanë toleruar mbi bazën e konsensusit, veç kësaj edhe të kontributit të Partisë Demokratike për zgjedhjet të lira e të ndershme. Shpreh keqardhjen për një veprim kaq të nxituar nga PS-ja, por Partia Demokratike do përpiqet të mbështesë kërkesat e OSBE-s në rastin konkret, të vim të këndarja objektive e zonave zgjedhore, të largohemi nga zona zgjedhore ekzistuese, të cilat janë defektoze, sepse japin në mënyrë të padrejt Partisë Socialiste rreth 5 deri në 7 deputet. Ne e pranuam variantin që ofroi OSBE-ja, ashtu si ç'është, blok, si paket, të gjitha zonat, nga 1 deri në 100. Dhe brenda kishte zona që ishin paka shumë si qanë, kishte zona që kanë një ndryshim që ne na pëlqen, kishte zona që janë një ndryshim që ne s'na pëlqen. Por e marë në total, ishte një ndarje, një variant, mjaft objektiv, mbi bazën e standardeve ndërkombëtare evropiane, dhe mbi në kontekstin e ligjit dhe të marrëveshjes kanë bërë të dy palët. Demokratët ende nuk kanë marrë një vendim të prerë për qëndrimin që duhet të mbajnë në parlament pas vendosmërisë së socialistëve në mbledhjen e grupit një ditë më parë, se nuk do të tolerojnë në kërkesat e tyre e për më tepër, kur majoranca socialiste mund të përdor votat e saj për të miratuar në parlament hartën e re elektorale.